Përshëndetje! Sot kam një lajm shumë të mirë, kam një lajm shumë të mirë që ka të bëjë me website-in Temu. Atëherë, kemi produkte me 0 euro. 0. Duke përdorur kodin DYH 2958, unë do t'ja u tregoj si ta përdorni, mund të përfitoni produkte me vetëm 0 euro për të gjithë përdoruesit e rinj të kualifikuar. Atëherë, Temu është një ndër website-et më të mëdhenj dhe një ndër website-et ku mund të gjeni çdo gjë, transportin e keni falas dhe gjithashtu, nëse produktet nuk ju pëlqejnë, mund t'i ktheni mbrapsht, pa asnjë lloj pagese brenda 90 ditëve. Si funksionon? Shkoni dhe downloadoni aplikacionin e Temus, shkoni tek pjesa ku kërkoni, pra tek lupa, dhe vendosni kodin DYH 2958 dhe shtypni butonin "Kërko" dhe do t'ju shfaqen të gjitha këto produkte, të cilat ju mund t'i përfitoni jo më shumë, jo më pak se sa vetëm 0 euro. Këpuc, fustane, shalle dhe shumë produkte të tjera që juve mund t'ju duhen dhe t'ju pëlqejnë, që janë super të bukura. Kështu që mos përtoni. Futuni tek website-i edhe shtypni kodin DYH 2958 për të gjithë përdoruesit e rinj të kualifikuar, produkte me nga 0 euro. Shpresoj që t'i merrni produktet tuaja sa më shpejt. Vetëm 0 euro. Ciao!